Mirëmbrëma dhe përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në transmetimin e programit të pasdites në ekranin e TV1 Channel. Ju përshëndes të gjithëve, duke shpresuar që të keni patur një ditë të mbarë dhe të këndshme, dhe sigurisht ju bëj ftesën që të qëndroni së bashku me në program. Sot do të kemi një temë vërtet shumë interesante dhe të bukur në të njëjtën kohë. Do të flasim pikërisht për misionin diplomatik, pashe dhe zhvillim, dhe për vlerësimin dhe kontributin e një personazhi të njohur si Stefan Ivezaj. Ai ka dhënë shumë dhe pikërisht për këtë ne do të flasim në program. Unë kam të ftuar shumë special në fakt, të cilët për herë të parë janë në studion e programit të pasdites. Dua t'i prezantoj më një herë para jush, pasi kam kënaqësinë të kem në studio emra të njohur dhe figura shumë të nderuara, duke filluar nga zoti Shefki Hysa, ambasador dhe guvernator i misionit diplomatik Pashe dhe Zhvillim. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Ju faleminderit. Kënaqësi. Është kënaqësi që sot jemi në një studio kaq prestigjioze të një televizioni vërtet të respektuar, jo vetëm në Shkodër, por edhe më gjerë. Ju falenderoj në emër të misionit diplomatik Pashe dhe Zhvillim, po gjithashtu kam nderin të ju falenderoj edhe në emër të partnerëve tanë ndërkombëtarë, si misioni diplomatik amerikan për paqen botërore, trupa diplomatike botërore, Akademia Botërore e Paqes dhe Universiteti i Kombeve të Bashkuara për paqen botërore. Misioni diplomatik Pashe dhe Zhvillim është, si të thuash, rezultat i frymës paqësore i veprimtarive të liderëve botëror të paqes si Mahatma Gandhi i madh, Martin Luther King, Mandela dhe shenjtoria Nën Terezë. Është ideuar si nismë e ish presidentit amerikan Eisenhower, generali i luftës dytë botërore, i cili ishte kryekomandant dhe pasi në poshtë i makinë luftarake të Hitlerit, u bë president dhe ishte një nga presidentët më të suksesshëm në Shtetet e Bashkuara, që ringriti ekonomikisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por ndihmoi edhe vendet e zhvillim. Dhe misioni ka edhe një detyrim pikërisht për vendet e zhvillim, për imazh të këtyre vendeve në zhvillim në bazë të parimeve bazë të demokracisë amerikane dhe parimeve bazë të Deklaratës së Kombeve të Bashkuara. Misioni diplomatik Pashe dhe Zhvillim ne kemi trashëguar nga ish ambasadori amerikan Richard Holbrook, i cili është cilësuar si buldozeri i diplomacisë amerikane dhe për më shumë se 30 vjet ka bërë diplomaci dhe ka zgjidhur çdo problem, çdo krizë si përfaqësues, si i dërguar special i gjithë presidentëve amerikanë. Pra ishte një personalitet i rrallë, i cili ka vepruar jashtëzakonisht mirë dhe në Ballkan. Dhe nëse sot ne kemi një Kosovë të lirë dhe të pavarur, nëse sot kemi një Ballkan të çliruar nga ish Jugoslavia, është në saj të kontributeve të këtij ambasadori të madh. Pra, ishte njeriu që ul për herë të parë me ushtrinë çlirimtare të Kosovës dhe deklaroi nuk është organizatë terroriste, por është një organizatë progresiste. Dhe ndikoi edhe gjithashtu që u dha urdhri për të goditur dhe për të shpëtuar Kosovën nga genocidi i madh serb. Për mirënjohje ndaj këtij personaliteti të madh, ne kemi vendosur bustin e tij në Viti të Kosovës, gjithashtu dhe në Fier në Shqipëri. Ne, në shenjë mirënjohje për personalitetet amerikane që kanë ndihmuar çështjen shqiptare, kemi vlerësuar edhe shumë personalitetet tjera amerikane, si Hillary Clinton, të cilës i kemi vendosur edhe bustin në qytetin e Sarandës, po ashtu personalitetet tjera, duke filluar me vetë ish presidentin amerikan Eisenhower, të cilit i kemi dhënë mirënjohje, vetë kuptohet, pas vdekjes. Kemi vlerësuar personalitetet tjerë si Bill Clinton dhe së fundmi edhe një personalitet rrallë në nipin e ish presidentit Kennedy, Patrick Kennedy, i cili është një nga kongresmenet më të respektuar për vite të tëra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për të qenë më prezent në Shqipëri dhe në Ballkan, misioni ynë ka vlerësuar edhe shumë personalitetet tjera. Unë përmend disa më shkurtimisht, sepse kolegu im duhet do t'i përmend ndoshta më gjerë, duke filluar me figura si Ernest Simoni Trëshani, kardinali vetëm shqiptar, vlerësuar nga ne, jo vetëm me titullin misionar paqes, sepse është misionar i lindur, por edhe me një nga doktoraturat më të nderuara nga Universiteti Katolik Amerikan, doktoraturë për hymnore dhe teologji. Gjithashtu është vlerësuar si aktivist i shquar i njerëzimit me një medalje nga Universiteti i Kombeve të Bashkuara dhe nga Akademia
botërore e paqes, gjithashtu edhe nga misioni ynë. Po kemi vlerësuar figura të tjera të botës së religjioneve të fesë, si Edmond Brahimaj, Babamondi, siç quhem lideri botëror i bektashizmit, po dhe figura të tjera pas vdekjes, si do ta përmend më konkretisht, siç e thash ndueja, si figura e Anton Qetës, vlerësuar pas vdekjes për herë të parë, po dhe figura të artit e të kulturës, si Ibrahim Kodra, Nën Tereza e artit shqiptar, personaliteti vlerësuar nga ne pas vdekjes, dhe plot e plot personalitetet të tjera, të cilat i bëjnë nder jo vetëm komit shqiptar, por rezonojnë dhe janë, si të thuash, personalitete që janë të hishme në tryezën botërore ku bëhet paqja. Si e zhvillon aktivitetin e ti, misioni i paqes në fakt në Shqipëri, pra në troje shqiptare, sepse nuk do kufizohemi vetëm në Shqipëri? Misioni ynë është regjistruar në Shqipëri, si organizat jo fitipruese, në vitet 2010, me porosi të ish ambasadorit amerikan Richard Holbrooke. Është mision që është i regjistruar dhe paguan detyrime si që paguan në shtetë shqiptare dhe në shtetet e bashkurat Amerikës, kras misionit mëm, është mision i regjistruar në kombet e bashkuara, në NATO, dhe ka partneritet me shumë organizma të tjera botërore, dhe shtrihet me aktivitet pothuajse në 77 vende të ndryshme të botës. Nëse ne fjala vjen, vendosim si board që të miratojmë një figurë për të vlerësuar me titullin ekskluziv, misionar paqe, që është ekskluziv botëror i misionit tonë, ne gjithmonë e bëjmë jo vetëm ne si mision, po për t'i dhënë peshë vërtet vlerës personalitetit që vlerësohet në bashkëpunim me disa organizma të tjera botërore me qendrën e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe të Kombeve të Bashkuara, siç përmenda si misioni diplomatik amerikan, si trupa diplomatike botërore ose si Akademia Botërore e Paqes, Universiteti Botëror i Kombeve të Bashkuara etj. Etj. Së bashku, duke marrë miratimin e 77 guvernatorëve të vendeve të ndryshme, e ne miratojmë dhe pastaj me një ceremoni tradicionale të veçantë me veshjet që përfaqësojnë ngjyrat e Kombeve të Bashkuara, bëjmë një ceremoni ku vlerësohet personaliteti dhe ajo dokument ose certifikat që merret nga misioni ka vlerë botërore dhe jep atij të drejtën morale për të ulur në tryezat ku flitet për paqen. Sigurisht. Më lejoni të prezantoj dhe të ftuarin tjetër që është së bashku me ne në studio, ai është zoti Ndue Dodaj, misionar paqe dhe antar nderi i misionit diplomatik paqe dhe zhvillim. Përshëndetje, mirë se erdhe në studio zoti Dodaj. Dhe mirë se u gjetëm. Kënaqësi. Përgëzimet më të përzemërta për televizionin tuaj është një rast si të thuash i veçantë dhe i hera parë që marrim pjesë në këtë televizion, prestigjioz do të thoja, sepse ka shtrirë jo vetëm Shkodër, po edhe jashtë trojeve tona, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët ambasadori, guvernatori dhe ambasadori për media shumë. Por unë jam shpallur nga këtë mision diplomatik, misionar paqe, ka qenë një surprizë tepër e veçantë për mua, një ditë tepër krejtësisht e veçantë, të thoja, edhe për faktin sepse neve, unë personalisht, ka marrë një inisiativë, patamon inisiativë edhe si mirëditas që kisha profesor doktor Anton Qetën, pra të vepër madhore që ka bërë edhe hyjnore, do thonim, që te kalon çdo lloj shkalle që s'ka ndodhur në historinë botërore, një njeri të bëje 6.000 falje gjaqesh në Kosovë, në atë veprimtari madhështore gjigante të verët e lukës me një maj të vitit 1990, që populli shqiptari Kosovës në atë kohë ishte veç se dikun 760.000 banor, ajtë të mbledhi mbi 500.000, pra mbi gjusën milioni njerës, që dhe thot që krejti i madhe i vogël aty ka qenë prezent në atë njari në atë event, dhe me rasin e 25 vjetorit, unë personalisht kisha marrë dikun inisiativën që t'i vejmë bustin në Rëshen dhe arritëm qëllimi që t'a bëjmë një gjëtë të tjilë. Ajo gjë është bëjmë një gjësh super madhështore, por madhështin ja ka shtuar pikërisht misionin diplomatik për paqe e prosperitet ati aktiviteti. Aktiviteti ka qenë, jo si aktivitetet e ndryshme që zhvillohen, ka qenë plot 13 orë pa ndërprerje aktiviteti i kësaj ngjarje të shënuar për profesor doktor Anton Qetën, dhe kam pasur dy surprizat të këndshme atë ditë, sepse
Dikun para se të fillon të aktiviteti, ambasada e Republikës së Kosovës, sekretarja, më merë në telefon, më thotë, i nderuar, thotë, kemi informacionin që juve i një duku marë me organizimin një veprimtarie në Mirëtit, në Rëshen. Po i thashëm, thash njësën ambasadori, për andaj është rrugës, thotë, i lutëm, thotë, ku mund t'ju të kontaktoj, thotë që unë do t'a njoftoj ambasadorin. I thash, ambasadori është përfaqësues i shtetit Kosovës, edhe kështu që është, si më thonë, një kryetar shteti, kështu që ne detyrimi jonë, obligimi jonë është që do nxjerrim policinë përpara, pret policia dhe sjell policia këtu. Surpriza e dytë ishte sepse ambasadori në misionin diplomatik, me të cilin më herët isha takuar, isha njohur shumë herët, po jo se do kisha një lidhje ndonjë shoqëri me të, edhe ky nuk e dinte se kush isha personi që me të cilit po komunikonte. Në telefon, edhe këj me mërë në telefon edhe më thoi që jemi njësë për Rëshen, ku mund të të kontaktojmë. Thash, po kush jeni juve? Thot, jam guvernatori dhe ambasadori misionit diplomatik, thot. Jemi me makinë, thot, me thonë drejtë se kanë makinë në mirë, pak amerikane ka edhe makinën. Edhe jam me fanelina, i thash, edhe ty të delë pretë policia dhe të sjellë, thot. Ka ardhur aty e kërkoj edhe fjallën, për të marë fjallën, për të bëdhe një përshëndetje prej 2 minutash, me kënaqësi, thamë, edhe bërja të veprim që e shpalli misionar të paqes, profesor doktor Anton Qetën, pas vdekjes. Kur më vonë, thotë, kemi edhe një surpriz tjetër, thotë. Thotë, njeriut, thotë, ushtaraku të nderuar e të respektuar mirëditasin, mirëditorin e meritorin, thotë, nuk e doda, thotë, atë organizmën botërori kanë vendosë, thotë, që edhe këtë të shpalli misionar të paqes. Dhe unë mora të ditë, i kërishtë. Ti nuk e prisje. Absolutisht, asgjë, ka qenë surpriza me këndshme jetës time. Dhe ka qenë gjë super madhështore. Çfarë të thotë për ju këtë titull në fakt, sepse besoj çdo titull që ne marrim është shumë i rëndësishëm, por secili ka vlerën dhe peshën e tij. Shikjo, për sipas meje, në vlerësimin tim është kjo që një titull i tillë që ta jep jo një person, jo një shoqat, jo një shoqëri, jo një president, kupton ose një kryeministër, po jepet, merret leje në 77 shtete, pra ka dhënë miratimin që unë të shpallë misionar paqe 77 shtete. Kjo është privilegji më i madh i jetës, domethënë, mendoj që nuk ka ku të shkoj më lart, domethënë. Sigurisht që këto kanë vlerësime të mëdha shumë. Dhe unë e kam vlerësuar jashtëmase dhe pastaj sigurisht që unë vendosa lidhje me këto zotërin, me këto njerëz të nderuar e të respektuar, të cilët më vonë, siç vjen edhe këtu shpesh herë edhe nipi Gandit i madhu Krishan, kupton ti, me të cilin në shumë aktivitete, biles edhe madhu Krishan, me qënë se rastësisht unë u bëra shkak që të nderojmë një figurë, një personalitet të Shkodrës, si që është Ramartuku i madhë, shqiptari i madhë, poeti i madhë, gjigandi, jo i Shkodrës, po i mbarë shqiptarise, po të thonë, në përmasë edhe Hollywoodit e shkallë botërore, do të thoja unë e te i kalonë, si që është Fadil Kraja. Edhe unë, kom bajtur, ke ambasadori i kena propozuar, i më thamë që si të bëjmë, që të bëjmë ca gjëra për këtë njerit madhë të kombi shqiptar, për Fadil Krajen, u miratua, jo, dhe i kemi bërë një veprimtari, një aktivitet shumë të bukur, pikrisht të këshkolla ku i ka qënë zënës, dhe jo vetëm aj, po dhe në nati kishë qënë zënës e në shkollën 28 nëndori, që më bërë edhe emrin e flamurit ajo shkollë, po edhe Fadil Kraja, aty ka qënë edhe në zënës edhe profesor, dhe aty në misionit diplomatik i ka akorduar shmimet më të larta, i ka shpallur misionar paqe, por ndërkoj i ka dha dhe titullin akome më të lartë, ambasadori paqes. Fadil Krajes, ku në djenin time, ai aktivitet është filmuar edhe nga juve, si televizion, keni qënë pranishëm aty, kemi parë në përmjet rrjeteve sociale që jepen, dhe doli një gjë shumë e bukur. Mirë po, lidhur me qëllimin, me ardhjen sot e në tu, është edhe se gjatë gjitha saj pune që unë po bëja pikrisht për këte figurë, për këte personalitet që me thonë drejten edhe unë personalisht si edhe gjithë shqiptarët e tjera kom shumë për zemër, Fadil Krajen, erdo interesova kur është më dhanë drejtimit e duhura dhe mësova që në ato ditë kishtë edhe 87 vjetorin, e pikërish në 87 vjetor, kini qenë edhe juve në atë festim të madhështor që po është vërtet shumë bukur. Neve bëm aty,
Ishte një farë, do të veqoja takimin që kam bërë me të nderuarën Majlinda Laçaj, që ishte ndërkohë dhe drejtoreshe kulturës të rrethit të Shkodrës, të bashkisë Shkodër, dhe një farë Rita Shkurtaj. Kjo Rita ishte ekskluzivisht si mbrojtëse, si mbajtje edhe një kumtes të jashtëzakonshme për Gjubletën. Edhe kishte disa lloj pamjes që edhe ndoshta edhe juve keni qenë në si televizion në atë aktivitet që po zhvilloi aty. Dhe unë humanita shumë dhe ju luta këtyre dyjave se duke qenë një person si mysafir, si me thanë, tu në Shkodër, duke mos i njohur këto dy zonja, mësova që kjo drejtoresha e kulturës, e nderuara Majlinda, kishte veshur Gjubletën e Tinka Kurtës, e artistes së popullit Tinka Kurti, që ka luajtur te Gjaku i Arbrit. Ajo është moment historik, moment madhështor, është gjë madhështore të kesh një fotografi ngjitur me Gjubletën që mban në trup edhe drejtoresha e kulturës të Shkodrës. Mirë po, duke qenë edhe kështu, ai raporti mashkull, femër, duke mos e njohur, i them, ju jeni të lutura nëse mundeni me të dyja për hir të Gjubletave që keni veshur, a mund të bëjni fotografi? Mos ta bëjmë veç e veç se ndoshta vendja tek qysh, po ta bëjmë së bashku të tre. Drejtoresha më përgjigjet, jo vetëm së bashku, po edhe vetëm të ta bëjmë, thotë, mos kim barak, edhe kam kujtimet më të bukura. Nesër pas nesër, nëse mund do të shkruajni diçka në libër monografik, kjo event do të regjistrohet. Do të jetë patjetër në kujtimet tuaja. Dhe këto morën vesh që neve, misioni diplomatik për paqe dhe zhvillim, do të bëjë një veprimtari të tillë. Është personi Rita Shkurtaj, nëse s'ka bëj, kështu. Po, është Rita Shkurtaj. Rita Shkurtaj. Është personi që u ndje shumë e lumturuar, shumë e gëzuar, dhe më tha, i lumt, tha, gjën më madhështore po bani. Një njeri vërtet që meriton, një njeri meritori është, ja vlen shumë kjo të bëhet për profesor Fadilin. Edhe tha, po unë thot, nëse me qënë se ju pas keni edhe një emër të madhë, nëse ju do të keni nesër pas nesër mund të sinë, do kisha rekomenduar, do kisha thënë që është ai person që i banë derë, jo vetëm anës shqiptarisë, individit, po edhe anës shqiptare në përgjithësi, sepse një ai person që ndronë jeton në atë kufirin jashtë kufirit të Shqipërisë am, por është në kufirin shtetëror që quhet Shqipëri, thot, edhe ai thon tus, është një farë shtjefën i vezaj. Unë e mora për si detyrim, si obligim, nuk kam shkuar një herë, kam shkuar jo pa, po kam shkuar 6 herë unë atje për të takuar, për të kontaktuar atje. Kemi fotografuar, kemi filmuar, kemi bodo veprime. Kam shkuar edhe me shok të tjerë që janë, kemi një dy shok që janë të shpallur edhe misionar paqe, kontaktuar atje edhe me struktura, me organizma, kemi kontaktuar. Jemi kënaqur shumë edhe me nën kryetarin, se kryetari aktualisht i Tuzit kishte shkuar për të festuar festën e flamurit në Amerikë, po ndodhi kjo fatkeqësi që na ndodhi, ky tërmet që u anullon të gjitha veprimtaritë, të gjitha këto shënimin e këtyre ngjarjeve. Po, e vërtet. Dhe, po ai është në Amerikë, edhe pse nuk u zhvilluan ato veprimtaria, ato aktivitete për të cilat kishte shkuar për të festuar. Ishte edhe njeriu, si pas me e shqiptari, do thoja unë, më i privilegjuar, jo vetëm të rrët etnike shqiptare, në këte pjesë të Shqipërisë ambet, apo në pjesë të tjera, në pjesë këtetet e tjera që është ndarë Shqiptaria, por edhe në diaspore dhe në Amerikë, ku do, si pas me e a i kryetari Tuzit, sidomos do të, për këte fest, këti festën e flamurit të këti viti, do të ishte për 75 vjetor rishlimit, dhe 28 nëndorin e ngritjes flamurit, do ishte njëri u më i privilegjuar në gjithë Shqiptarin për faktin sepse është i pari kryetar komune shqiptare që vepron në Tuz, dhe kishte patur edhe një event tjetër në para ca ditësh këta shti, që kishte edhe 20 vjetorin, në gjenë rastin, në këte rast që t'i uroj edhe 120 të tjera. Sigurisht, edhe shpallja ti kryetarë komune në fakt ka qenë një eveniment më vete, është festuar edhe është pritur vërtet shumë mirë, kështu që me siguri aktivitetet pritën shumë mirë në komunën e Tuzit, apo jo? Po, edhe shkova të kontaktojmë, po nuk e, me qënë se ishte në shërbim jashtë, ne kontaktuam në nënkryetarin e komunës, një Ivanaj,
një djalosh, do thoja djalosh sepse për moshën që diferencën që kemi me te, vërtet fisnik, vërtet i shkëlqyer, vërtet i mrekullueshëm, domethënë, më kalon shumë bresa për mënyrën e pritjes, po na kishte qelluar edhe kjo fatkeqësia e tërmetit. Ishin shumë të shqetësuar, ishin shumë të shumë, ta unë tha, do qëndroj një fije me juve, thot, sepse ju meritoni për qëndruar, thot, edhe para te që juve keni menduar të bëni për Shtjefën Ivese, pra ngriti lartë pozicionin e çështjes punës së veprës që ka bërë Shtjefën Ivese. Unë do thoja, unë faktikisht nuk jam historian, nuk i përkas asaj fushë, po jemi në një farë mënyre pak a shumë edhe të përgatitur për të gjitha llojet e fushave, kemi njohuri, kemi horizont, kemi ashtu. Unë jam shumë i lëvizshëm, lëvizi shumë, nuk kam parë kërkun, jo vetëm shqiptari, po pothuaj se mendoj që edhe në botë nuk ka aq pasuri sa që ka Shtjefën Iveza në atë muze etnografik, në atë muze gigant, se janë 4 muze aty, se si kanë emrat, nuk voj di kërit mirë, po janë 4 muze që ka Shtjefën Iveza, që me një bashkëshortet të ti, me Gjysten, ti ka bërë ato vepra gigante, ato vepra madhështore, që ka atë, edhe menduam që të shkojmë, t'i propozojmë, u bam, ne si grup, kemi në shkojmë, kemi në propozuar misionin diplomatik, e kanë pranuar me kënaqësi, do bëhen, do vlerësime për këto dy persona, qoftë për Shtjefën Ivesën, qoftë për bashkëshortin e tij, për Gjysten, ishte edhe invalida ajo grua, fisnike, shqiptare, shumë e madhe, dhe është vendosur, unë nuk do të nxjerr, s'kam edhe tagrin të nxjerr ndonjë sekret, po është vendosur të do jepen sa çmime shumë të larta që në historinë e shqiptarëve të Malit të Zi, në veçanti të Tuzit, kur s'u ka ndodhur një gjë e tillë, që do bëj misioni diplomatik para ta njerëz. Së shpejti ne mendojmë që të bëjmë një veprimtari shumë të zgjeruar, shumë të madhe, shumë shqiptare, shumë fisnike, që unë do thoja me një fjalë shumë shatareske, si thush, që gjithkush që do ta marrë vesh se çfarë bën, do thot në një farë mënyre, mirë jonë që nuk qesha të ditë prezent që ta shikoja këtë veprimtari, këtë aktivitet të madhështi që do bëjnë misioni diplomatik pikërisht për këto njerëz. Që në një farë mënyre do futet në histori, jo vetëm për këta, por për mbarë shqiptarin. Dhe doja nga Zoti Hysa, në fakt, cili është kriteri për dhënë një titull dhe për t'i dedikuar një aktivitet të tërë një personazhi, siç është edhe rasti i Shtjefën Ivezaj, apo edhe shumë personazhe të tjerë emra të njohur dhe të shquar, të cilët ju i keni emëruar dhe i keni dhënë titujt shumë të lartë? Shiko, misioni diplomatik Paqe dhe Zhvillim ka ekskluzivitet për shumë vite me radhë dhënjen ekskluzivitet botëror, dhënien e titullit misionar pashe. Misionar pashe është simboli i njeriu që sakrifikon nga vetja për komunitetin e vetë. Njeriu që humbet shpesh edhe jetën për komunitetin e vetë. Pra është njeriu modeli sakrificës, modeli luftëtarit të pashes. Ne pikërisht në përmjet bashkëpunëtorve tanë vlerësojmë pikërisht këta njerëz, njerëz që kanë dhënë kontribute të ralla në komunitet, që janë shembulli i komunitetit të tyre, por që janë të aftë të ndërtojnë edhe ura lidhse midis komuniteteve. Fjala vjen të marrim figurën e Shtjefën Ivezaj. Ka ndërtuar një nga muzet që mund të thuash jo vetëm në Ballkan, por edhe në Europë, një model i rrallë muzeu, është një muze etnokulturor që përmbledh jo vetëm vlerat e shqiptarisë, por edhe më gjerë. Pra do të thotë që ka sakrifikuar një jetë të tërë për ta ndërtuar këtë muze, pa asnjë lloj ndihme nga shteti, pa asnjë lloj ndihme nga individ, po gjithçka e ka bërë me forcat e veta, me rrethin e miq vetvet. Pra është një sakrificë e rrallë, mund të thuash tash trosh në humor. Ato para mund t'i përdorte, fjala vjen për weekende ose për lëvizje ose për daspa apo gëzime të tjera, nuk i përdori pra, i përdori për tërtura pikërisht këtë pasuri të madhe, që është jo vetëm pasuri kombëtare, por pasuri ballkanike, europiane, edhe botërore, mund të thuash. Pra është kultura që krahasohet me kulturat e tjera botërore, dhe pikërisht ne për këtë aftësi, për këtë
punë të rallë që ka bërë në jetën e vetë, e vlerësojmë me titullin misionar paqe, luftëtar paqe. Misionarët janë pikërisht ata njerëz që kanë sakrifikuar në botë. Janë shembuj si Mahatma Gandhi, Martin Luther King, Mandela dhe shenjtorja nëntere që kanë humbur edhe jetën. Fjala vjen të marrim Martin Luther Kingun. Është njeriu që në vitet 60 luftoi për të drejtat e botës me ngjyrë dhe i fitoi ato. Mandela u burgos 30 vjet dhe më në fund arriti të ndërtonte një shtet ku drejtonin njerëzit me ngjyrë në Afrikë e tjera tjera. Pra janë shembuj të rrallë që ne i gjurmojmë dhe i krahasojmë me modele të rralla botërore. Vlerësimet nuk i bëjmë vetëm ne si mision, por i bëjmë së bashku me misione të tjera për paqe, me qëllim që vlera e këtij titulli, ky personalitet të ndihet i vlerësuar në çdo qoshet botës. Nëse ai me këtë certifikat në dorë mund të paraqitet në një institucion, fjala vjen në Australi, në Kanada, në Angli apo kudo tjetër, ai vlerësohet maksimalisht si njëri që sakrifikon, jo vetëm për komunitetin e vet, por njëri që mund të morret model edhe për këto vende. Pra, është njeriu model i paqes. Është një lloj njeriu hinor që vepron në shembull e modelit të njerëzve hinor. Si pritën figurat shqiptare nga shtetet e tjera, jam kurioze, cilat janë disa nga vlerësimet dhe komentet apo propozime që ato bëjnë? Ju thash që ne kemi vlerësuar disa personalitetet rralla të kulturës, të artit, por edhe të religionit, figurat të tila, fjala vjen si figura e luftar pajës. Është shpallur misionar paqe, i është dhënë edhe medalje artë, urdhri misionarit paqes, shenjtorja Nën Terezë. Po është vlerësuar fjala vjen figura e Margarita Xhepës. Kemi në plan shumë shpejt të vlerësojmë edhe aktoren e madhe Nderi Kombit Tinka Kurti. Kemi vlerësuar figura të tjera si kardinali Ernest Simonis Troshani, që është i vetmi kardinal shqiptar, po edhe si kryepeshkopi i Kishës Katolike, që është shtetas maldez, po njëkohësisht edhe shqiptar, George Frendo, që është kryepeshkopi i Tiranës dhe i Durrësit. Kemi vlerësuar personalitete të rralla, pastaj që vijnë edhe nga politika, njerëz që vlerësohen nga të gjitha palët, një figura të pa korruptuara, figura që sillin vetëm mesazhe paqe edhe nëpërmjet politikës. Ju përmend, fjala vjen pa ashtu figura si Petro Koçi, që është një personalitet i rrallë, që vjen nga e majta, por që respektohet maksimalisht nga të gjitha palët. Është për më tepër se 10 vjet pjesë e strukturave të nderit të misionit tonë. Por mund të përmend edhe një figura të tillë si Matbule Çeço, që ka qenë një nga politikanet tona brillante, një grua e shkëlqyer që ka qenë nga prefekte, deputete, zëvendës kryeministre, zëvendës kryetare e parlamentit dhe sot e kësaj dite është modeli i gruas shqiptare. Nëse figurën e saj do ta krahasosh qoftë me një grua amerikane, fjalë vjen ose me një australiane, kanadeze, them që mund të jetë edhe më nderuar se ato në tryezat e paqes. Pra kontributet e saj janë pa diskutueshme. Të tilla i kemi figurat që kemi përzier dhe figurat shqiptare ne shpesh na nderojnë kur ulemi në tryezat e paqes, sepse shpesh kanë aftësi dhe sakrifica më tepër për paqen se sa cili do. Dihet që Ballkani është vend i trazuar, vend me probleme etnike dhe pikërisht misionarët e paqes me shumë kuraj, me shumë guxim din të ndërtojnë ura paqe. Së fundi fjala vjen ne kemi vlerësuar një figurë që u vlerësua edhe nga Kongresi Amerikan, edhe nga Parlamenti Evropian, figurën e një zonje që deklaroi dhunën që ndodhi nga serbët, Vasfije Krasniqi. Sot ajo është modeli i gruas që pati kurajën për herë të parë në Ballkan që thoshte më kanë përdhunuar. Dhe unë e denoncoj me forcë këtë veprim të këtyre njerëzve barbar. Sot është modeli një gruaje që ka kuraj, është një dëshmitare historike. Ne e vlerësuam me titullin misionar paqe, e vlerësuam dhe me titullin ambasadore nderi të misionit tonë. Pra, besoj që Vasfije Krasniqi e Shqipërisë, e Kosovës, është model edhe për gratë e vendeve si Afrika, si Shtetet e Bashkuara, Kanadaja, apo si çdo shtet tjetër. Besoj që një misionar paqe shqiptar është po aq i denjë sa një misionar paqe. Është pak a shumë shpirti i Mahatma Gandhit dhe i shenjtorës Nën Terezë, i Martin Luther King apo i Mandelës. Sigurisht. Dhe për të folur edhe njërë për aktivitetet që do të zhvidoni për Shtjefën i Vezaj dhe kur mendohet që do të bëhet ndoshta edhe kjo ceremoni shumë e rëndësishme për një personazh kaq interesant dhe sigurisht edhe për ato muzeet e tij kaq të bukur.
Tani të themi të vërtetën, o s'po mbajmë sekret, ne kishim program dhe në plan deri në këto momente që ky veprim të kryhej ditën e shtunë me datën 7 në orën 12 Pallatin e Kulturës të Tuzit. Po sipas disa informacione që ne kemi, rezulton që pikërisht në këtë datë të gjithë diaspora, të gjithë ato që janë në Amerikë, të gjithë njerëzit, na vim kanë për një fest madhështore të një masakre që është zhvilluar në atë. Dhe ajo është sigurisht një fest e madhe për shqiptarët e për te këte kufirit, dhe na ndodh një tip karamboli, do thoshim, që nuk do të, edhe ato që do të dëshiroshin për shembull të ishin këtej suni kapin të dyant. Sigurisht. Dhe ne së shpejti do bëhet, shumë shpejt do bëhet. Ne do të informojmë edhe me gjitha rrjetet e mjetet që e informimit. Informimit që neve do ta bëjmë shumë shpejt këtë veprim, këtë çështje. Dhe nuk do të jetë largë dita që kjo do të bëhet. Shumë shpejt do bëhet, shumë shpejt. Do thoja që nuk do t'i kaloje 2-3 javë. Si është pritur nga zoti Shtjefën ky aktivitet, se me siguri ju keni komunikuar dhe besoj do t'jetë një emocion i veçantë për të. Ne ja kemi thënë Shtjefnit, kemi thënë që çfarë do të ndodhi me ty, por këtë vepër që keni bërë, por edhe çfarë ndodh me gjysten. Me thonë drejtën, ai Shtjefni kishte hapur edhe një dy varre në borë të shtëpisë, dhe kjo është me qëllime të largëta, të gjata, të gjëra, që ai edhe i vdekur do ta ruajë muze, pra nuk do të ketë drejt njëri që ta shkel ose ta ndryshoja, të bëjnë në i gjanë. Dhe ai tha kështu që grumo i tha, grua, shikon tha që po bëjnë tha këto vlezit tanë, tha. Ty thot po të bëjnë një nën Teres të dytë, tha. Edhe mu tha po mjapin këto ndere, këto tituj, thot që unë letë vdes, ndoshta edhe atë ditë letë më pushoj zemra. Por nga gëzimi që po më kaplon, thot, po më mbërthen, mua, thot, tani, thot, uroj shët atë ditë, të zeja të ditë që juve do të më nderoni, do të më respektoni me këto loj nderimesh e këto loj qmimesh. Pra është emocionuar te i masët. Te i masët, është... Nga rëfimi juaj e kuptojmë mës mirë i këtë pjesë. Te i masët, te i masët, vërtet. Edhe ne kemi atë e se një plak, një njëri, është fotografi i parë shqiptar, për atë pjesë, do thoja, si thosh, pa patur, na jezitime, na i frikë, do thoja një marubi dytë i shqiptarisë, Shtjefën Ivezaj, fotografi i parë, i malësisë, pjesën e asaj zonës, pjesës shqiptare, jashtë trojeve shqiptare, të Tuzit, të më gjërë, është fotografi i parë dhe intelektuali i parë, gjithat veprimtari, gjithat aktivitet. Unë, si profesion, me thonë drejtën, kam një mushtarak, kam kryer shkollën për pilot, edhe pastaj, edhe si gjitha armë, që gjitha lojë njofë mirë edhe të gjitha lojët e armëve, por nuk kam dhënë re që vetëm edhe më armatim, sa ka aty kja jo shpi, nuk ka asë një muze, me ndojnë botë. Kam vizituar e muzeet e Kosovës, e muzeet tonë, gjithandej, nuk ka, aj shumë dhe nuk e di juve a keni parë ndo një herë apo jo atë muze, po është vërtet manice. Besoj kjo do të shtoj edhe më të për vëmëndjen për ta vizituar pse o atë muze dhe pse o për ta bërë më të njohur edhe në vëndet tjera, muzeon e Shtjefën Ivezaj. Sigurisht edhe qëllimi jo në kjo ka qenë që edhe në proposimin që i kemi bërë, është për mua një edhe fati i madhë që misioni ambasadori më ka miratuar këte më njerë. Me thonë drejtën, ndoshta edhe i qëlloj ato personalitetet, figurat të cilat unë i propozoj, dhe së më ka këthyrë pas një, më jam i lumturuar për këtë, ndonë ti kam, sa kam e përmendor, për shemëll, fillimisht profesorin Fadil Kraja, me njëherë sa ku i gjenë mërë, ku i qëllonë të loj figura që nuk kemi në gjenë dhe thëmi as të mendojmë, në më thënë kemi një mendim që ata bëjmë o mësë bëjmë, po jemi detyruar të themi vetëm po, me njëherë, një po të me njëhershme. Edhe për këte rastin këshu,
Kam patur një edhe raste të tjera që kam propozuar edhe për një dy shok të tjerë, koleg, të cilët kanë qenë ushtarak të dy. Njëri ishte që dilte ishte në prag pensionit, ishte në dorëzim të detyrës. Kisha mbi 50 vite. Po ai ka kryer detyra të rëndësishme në kufirin shqiptar, shumë të rëndësishme të thoja. Dhe edhe detyra të rëndësishme edhe tani para ca muajsh ka dalë pension, është shpallur edhe ai misionar paqe. Është shpallur edhe i këmbore një propozim për ushtarakun, i cili ka dhënë dorëzuar armën komandantit legjendar Adem Jasharit. U thon ti edhe ai është shpallur misionar paqe. Edhe këto persona do të jenë pranishëm në këtë veprimtarinë, në këtë aktivitet që do të zhvillojmë edhe për Shtjefën Ivezën dhe për Gjyste Ivezën. Do të jenë vërtet do surpriza shumë të këndshme, do unë do thoja super mrekulli, do të jenë jo vetëm për ata që do i marrin, po edhe për gjithë auditorin që do të jetë i pranishëm e do të shikojë se çfarë do bëjë misioni diplomatik. Pikërisht atë ditë kur do të nderoj të respektoj këto njerëz të vyer të kombit shqiptar. Një ngjarje shumë e rëndësishme që sigurisht do ta presim gjatë këtyre ditëve dhe ndërkohë me që jemi në mbyllje të programit doja nga zoti Hysa në fakt të dija nëse do të kemi ndonjë emër nga Shkodra shpejt si propozimi juaj për të marrë një titull kaq të rëndësishëm dhe të lartë. Unë përmenda emrin e aktores së nderuar Deri Kombit, Tinka Kurti, por nga vetja ime tash kam një emër që e kam ndjekur më shumë në rrjetet sociale, emrin e Ramazan Çeka. Do jetë propozimi i imi dhe do vendos me rrjetin e bashkëpunëtorëve të mi dhe besoj që do të miratohet unanimisht nga 77 guvernatorët e vendeve ndryshme e emri i tij me ata aktivitetet që kryen. Vetëm në shtypin e ditës ai mund ta gjesh të paktën një herë në javë ose një herë në 15 ditë, edhe më shumë. Në mos më shumë, po ta marrim atë, domethënë prezent. Pra është një personalitet që nuk jep vetëm kontribute për Shkodrën, por ka kontribute mbarkombëtare dhe këto shndrohen në kontribute ndërkombëtare. Pra e meriton, është modeli i njeriu misionar paqe, i lindur, një krijues që rezonon paqe dhe më tan kufive. I bashkohem mendimit tuaj dhe sigurisht besoj do të jetë diçka shumë e bukur që do ndodhi shumë shpejt. Unë përshëndes shumë zotin Ramazan Çeka që bëri të mundur edhe ardhjen tuaj sonte në studio dhe ishte shumë kënaqësi që ju njoha dhe ju kisha në program. Vërtet se ju përgëzoj për këtë punë të madhe që bëni dhe shpresoj që sa më shpejt ju kemi sërish në studio pse jo me ndonjë aktivitet tjetër të rëndësishëm që ju do të ndërmerrni. Zoti Hysa, shumë faleminderit që ishe në program. Ju faleminderit edhe ne. Kënaqësi. Zoti Dodaj, kënaqësi që ishe në program. Faleminderit për të përzemër të nga ime. Faleminderit shumë dhe punë sa më të mbar për të sjellë aktivitete kaq të bukura dhe të rëndësishme. Faleminderit juve. Faleminderit. Faleminderit edhe ju që na ndoqët deri në këtë moment. Folëm për disa gjëra vërtet shumë të rëndësishme dhe shumë të bukura që kanë ndodhur dhe do të vazhdojnë të ndodhin në gjitha trojet shqiptare. Fal punës së misionit diplomatik për paqe dhe zhvillim dhe sigurisht besoj keni shijuar një bisedë të këndshme në studio me dy zotëri të nderuar, të cilët folën për këtë punë të madhe dhe sigurisht për emra shumë të shijuar me të cilët ne krenohemi në të gjithë botën. Ju falenderoj edhe një herë për vëmendjen tuaj. Bashkë takohemi nesër mbrëmje. Deri atëherë kalofshi një mbrëmje sa më të këndshme, si gjithmonë në shoqërinë e programacionit të TV1 Channel. Natën e mirë.